Selam aleikum, mirë se shihemi sërish. Jemi në ndodhi profetike, në ndodhi të pikante që kemi zgjedhur për ju, për të dhënë mësime dhe dobi të ndryshme. Do të flasim sot për një ngjarje e cilën e kemi titulluar takime me melekun e maleve. Në çfarë rrethanash e ka takuar profeti Islam këtë melek dhe për çfarë ka shërbyer ky takim. Të gjitha këto do të na shpjegoj hoxha i nderuar Ahmed Kale. Por selam aleikum sërish. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Faktikisht të ngjarje tregon në nën besimtarëve Aisha radhiyallahu anha. Ajo thot, një herë pyeta profetin alayhis salam, o profeti i Zotit, a ke kaluar ndonjë ngjarje më të vështirë ose më të rëndë se sa ngjarja e Uhudit? Normalisht ngjarja e Uhudit, profeti alayhis salam, profeti është plagosur në tëmth, ka thyer nofullën. Betejë e Uhudit e cila ka pas. Po, domethënë ka qenë një vuajtje e gjakosur, 70 prej sahabëve ranë shahid. Domthon situata ishte domthon prej situatave më peripetike që ka përjetuar profeti Alayhis salam mbas vajtjes në Medinë. Dhe nëna besimtare pikërisht i bëri këtë pyetje, tha profeti i Zotit, a ke kaluar ndonjë ngjarje më të rëndë se sa ngjarja e Uhudit? Tha po, tha ngjarja e Taifit. Profeti Alayhis salam i ftonte njerëzit vazhdimisht në Islam në Mekë, shfrytëzonte Haxhin dhe në një rast, në një takim që pati në Haxh, i thon si më thonë të parët e fiseve të Taifit, eja tek ne, sepse kjo që ti thua është shumë e arsyeshme dhe shumë logjike. Dhe ne do të pasojmë dhe do të ndjekim fenë tënde. Dhe profeti alayhis salam ishte në atë vitin kur i ndron jetë Xhaxhaj dhe i ndron jetë bashkëshortja e Hadixha. Të konsiderohet si viti i hidhërimit në terminologjinë jetë pra nëpër libra dhe shkruhet si viti i hidhërimit dhe normalisht arritja për tek profeti u bë më e lehtë. Pra nëse deri dje ishte Hatixha me paratë e saj, me rolin e saj që kishte në shoqëri, domethënë me bizneset e saj që ndikonte që njerëzit mos depërtonin drejt për drejt tek profeti Alayhis salam, nëse ishte xhaxha i tij, ai që ishte i pari i popullit, ai që fjala e tij ishte ligj tek Mekasit, edhe ai ishte një lloj pengese. Me vdekjen e këtyre të dyve, normalisht që filluan të shtohen edhe më shumë sprovat, torturat, si më thonë, ngacmimet nga ana e dhujtarve. Për këtë arsye profeti Alayhis salam kur mori një, le të themi, një fjalë prej tyre, shkoi në Taif. Normalisht ka vajtur në këmbë sepse nuk e ka pas mundësinë, domethënë, të shkonte me diçka tjetër. Dhe merr me vete një shoqërues. Dhe në momentin që arrin në Taif e presin ata të parët, edhe i thonë, "Ha Muhammed, na e thuaj edhe një herë çfarë na the?" Kur profeti Alayhis salam me shumë zell, me shumë shpresë filloi të shpjegonte për Islamin, ata filluan të si më thonë, bënin me shenjë me njëri tjetrin dhe talleshin me njëri tjetrin, po të ishte ti në rregull do të kishe dëgjuar populli i Mekës. Kthehen në një lojë gjithë. Domos fillon ta kthejnë në lojë, jo vetëm kaq, po e përzun, edhe vun fëmijët edhe mendjeletët t'i gjuajn me gur, e gjuajtën aq shumë me gur profetin Alayhis salam saqë u gjakos në trupin e tij, ai edhe shoqëruesi i tij. Edhe thot profeti, tani tregon Aishës, thot nuk e mora veten, vetëm se në Qarn el-Thaalib, si më thonë, është gryka e dhelprës, është një vend atë që quhet gryka e dhelprës. Aty e ka marrë veten profeti Alayhis salam, do të thonë e përjetoi shumë rënd situatën, dhe aty bën një lutje Zotit, e thot, o Allahu Zoti im, tek ti ankohem për dobësinë time, dhe se njerëzit po më injorojnë sa në Mekë dhe kudo që shkoj. O Allahu Zoti im, nëse ti nuk je i hidhuruar prej meje, pavarësisht se çfarë po ndodh, dhe nuk është faji tek unë nuk jam i mërzit, jam i kënaqur me këtë që ndodhi. Dhe uret profeti Alayhis salam aty në një hije bashkë me shoqërusin e tij, dhe vjen dikush nga një ar aty, nga që pa dy persona që ishin mes të vapës të ulur, edhe ju solli një bistak rushi. Profeti Alayhis salam kur mori kokrën e parë të rushit, tha bismillah. Ai tha bismillah, ç'është bismillah? Tha me emrin e Allahut. Tha kush është Allahu? Tha është Zoti, krijuesi i gjithçkaje, dhe filloi të fliste profeti Alayhis salam. Djaloshi quhej Adas, dhe Adasi paska qenë i krishterë dhe në atë moment ai deklaroi shahadetin përpara profetit Alayhis salam. Aty profeti Alayhis salam, domethënë zuri edhe mbasditja dhe fleti gjumë domethënë në atë vend,
Dhe të nesër në mëngjes, kur ka falur namazin e sabahut, prezantojnë xhinët dhe dëgjojnë për herë të parë leximin e Kuranit, dhe ngjarje normalisht e ka detajuar shumë Zoti në surën El Ahqaf, po edhe diçka në surën El Jin. Dhe të gjithë ata xhinë u bën musliman dhe të gjithë u kthyen si ftues në Islam tek populli i tyre apo tek raca e tyre te xhinët, si më thon. Dhe filloi, domethënë, Islami të depërtonte edhe në botën e xhinëve, pasi profeti alayhis salam është i dërguar për njerëzit dhe për xhinët. Dhe ndërkohë që gjithë kjo situatë që po merre deri diku vetja dhe po vinte në vetë profeti alayhis salam, i vjen Xhibrili alayhis salam dhe në atë moment i thot: "O Muhammed, ky që më shoqëron, pra Xhibrili nuk ishte vetëm, ishte me një melek tjetër, me një engjël tjetër që e shoqëronte. I tha: "O Muhammed, ky është meleku përgjegjës për malet." Pra edhe malet kanë një kujdestar që kujdeset për to. Tha: "O Muhammed, ky është meleku që kujdeset për malet. Nëse ti do t'i japësh leje në këtë moment, ai do t'i palosi dy malet. Malin e Mekës, mal ose vargmalin e Mekës me malin e Taifit." Pra të zhdukej çdo gjë. Pa një ndëshkim për popullin e Taifit, për atë. Jo vetëm për Taifin, por edhe për popullin e Mekës. Profeti Alayhisalatu Wassalam tha: "La la'alla Allah yukhriju min aslabihim man yaqulu la ilaha illallah." Tha: "Jo, mos e bëj. Se ndoshta në brezat që do të vinë më vonë, do të ketë ndonjë që do thotë la ilaha illallah. Ska zot që meriton të adhurohet përveç Allahut." Domethënë, tek ta e kishte humbur shpresën, si tek Mekka, si edhe tek të Taifit. Ndoshta, tha, në brezat që do të vinë në vazhdim, do të ketë ndonjë njerëz që do të deklarojë se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut. Dhe kjo është ngjarja, domethënë, faktikisht ngjarja ka brenda shumë gjëra, shumë momente interesante dhe më e rëndësishmja, dhe ne do t'i trajtojmë së bashku, po më e rëndësishmja është domethënë, nëse thuhet kulminacioni i mëshirës dhe i dhimbshurisë, lexo këtë ngjarje dhe kupton sa i mëshirshëm, sa i dhimbshur, sa i ndjeshëm ka qenë profeti sallallahu alajhi wasallam, ai me të vërtetë ashtu siç thot Zoti në Kur'an: "Wa ma arsalnaka illa rahmeten lil alamin." Të sollëm për të qenë mëshirë për gjithçka. Pra edhe pse ishte në kulminacionin e mërzitjes, në kulminacionin e trashëgimit, shfaqi kulminacionin e mëshirës dhe virtyteve. Absolutisht, domethënë, nëse ka një mësim tamam, siç thot ai vetë në një rast tjetër, thot sikur mdel para syve njëri prej profetëve të Zotit, ndërkohë që populli e gjunte me gur, ai thoshte Zotit: "Fali, sa ata nuk e dinë se ç'po bëjnë." Ky është mishërim i një ngjarje që vet profeti ka treguar për një profet tjetër. Kështu që kjo është tradita e profetëve. Kështu janë profetët të mëshirshëm, janë profetët përgjithësi, ata janë mëshira e Zotit për njerëzit dhe Zoti nuk i solli këta njerëz vetëm se për t'i mëshiruar njerëzit, vetëm se për t'i çuar në xhenet njerëzit. Mirë, po ka njerëz që nuk e duan xhenetin, siç tha profeti Alayhisalatu Wassalam: "Çdo njeri për jushta ka për të futur në xhenet përveç sa atyre që nuk duan." Tha në profeti Zotit: "Po kush nuk do që të futet në xhenet?" Tha: "Kush ndjek rrugën time, më pason mua fenë dhe besimin tim, ai do të hyjë në xhenet. E kush kundërshton, ai me të vërtetë nuk don që të futet në xhenet." Ndërkohë, hoxh, shohim që profeti Alayhisalam lë Mekën, vendin më të dashur për të, dhe po themi aty ku zbriste shpallja dhe niset drejt Taifit. Pra duket sikur po kërkonte një vend ku të po themi feja të realizoj më plotësisht. Pse ky merak për të gjetur një vend më të qetë, më të rehatshëm kuptimin feja, e fesë besimit. Feja është, si më thënë, një tërësi e madhe normash, normativash, ligjesh, rregullash, kodesh. Edhe feja nuk mund të jetë e zbatueshme individualiste ose personale. Ajo mund të jetë e aplikueshme individuale, por feja në tërsinë e saj ka ardhur për qenë zgjidhje. Pra profeti nuk ishte merakun e tij personal, për thjesht për të aplikuar. Gjithë ideja ishte që profeti Alayhis salam donte që të gjente një vend ku të jepte aplikimin e plot të Islamit për të gjitha fushat e jetës. Për këtë arsye më vonë ne do të kemi emigrimin e Medinës, sepse pejgamberi Alayhis salam dhe sahabët në Mekë ishin musliman dhe ishin në Islam. Jo, Islami nuk është i aplikueshëm vetëm në momente vështirësie apo në momente të izoluara. Islami ka ardhur për një mision tjetër. Profeti Alayhis salam donte që t'u jepte njerëzve dhe njerëzimit mbar, donte t'i jepte atë Islamin se si funksionon në të vërtetë, në tërësinë e tij dhe në mrekullinë e tij.
Mirë, po duke qenë në trysni, duke qenë presion, duke qenë në përndjekje të vazhdueshme, ti nuk mund t'japësh alternativën. Për këtë arsye, profeti Alsam bëri tentativën e parë që ishte provoj Taifin. Me Taifin nuk pati sukses. Normalisht që kjo ishte një sukses në vetvete se profeti Alayhis salam u mësua, mori një, si më thënë, një mësim të ri, fitoi një përvojë të re, nxorri një nga xhevahiret e mëshirës të tij dhe dhimbshurisë të tij për njerëzimin mbar, jo vetëm për këta njerëz që po e refuzonin, dhe profeti Alayhis salam bëri tentativën e dytë, që është vajtja e tij në Medinë, dhe aty ne do të shohim një islam i cili, domethënë, është themeli një civilizimi të tërë, zhvillimi të tërë, emancipimi të tërë, dhe kemi një erë islame që zhvillohet, si më thonë, në kuptimin e plot të erës islame, të civilizimit islam, fillon pikërisht në Medine. Për këtë arsye dhe ka emrin Medine, sepse do të thotë qytet ose qytetërim. Pra qytetërimi i vërtet islam, fillesat e ti si qytetërim, jo si islam, jo si zanafil, zanafilën e e ka në Mekë, mirë po si qytetërim, si civilizim, ka filluar të lulëzoj dhe t'japi frytet e ti të gjitha anshme në gjitha detaje dhe aspektet e jetës në Medine. Për këtë arsye profeti Alayhis salam e la dhe Mekën, e la dhe Qabën, sepse rëndësishme është njeriu sa mund jetoj fenë e ti, sa mund të praktikoj fenë e ti, sa mund të aplikoj fenë e ti në jetë, nuk është problemi se ku është. Pra nëse ti nuk mund të zbatosh fenë tënde, qoftë edhe në Mekë, atë duhet të ikësh prej Mekë. Pra nuk është Mekë ajo që të bën ty me vlerë, jo, ty të bën me vlerë sa mund të aplikosh ti fenë dhe besimin tënd i lirshëm dhe sa mund të shfaqësh ti fenë dhe besimin tënd i lirshëm që edhe njerëzit të shohin këtë mirësi dhe këtë mrekulli që quhet Islam. Ndërkohë Medina siç thatë ju është sot e famshme për gjithë muslimanët, është baza e civilizimit islam, por gjithashtu dhe banorët e saj, ansarët kanë pozitë të lartë tek Zoti. Dhe këtë shanse kanë patur banorët e Taifit para tyre. Pra atyre ju erdhi udhëzimi dhe ju erdhi një mundësi shumë e madhe, një mundësi historike dhe e refuzuan. Duket sikur kanë sikur këta janë fatkeqët më të mëdhenj. Kjo nuk është historia e parë. Në shumë raste ndodh kështu. Venalit ose njerëzit, popull janë ata cilët refuzojnë dhe pranojnë të tjerët, siç tha Zoti në Kur'an për shembull për popullin e Salihut alayhiselam. Wa amma Thamud fa hadaynahum fastahabbu al-ama ala al-huda. Thamudin e udhëzuam, thot Zoti, e udhëzuam, mirë pa ato për zgjodhën humbjen përball udhëzimit. Për këtë arsye dhe Zoti çfarë tha në Kur'an? I tha profetit alayhiselam duke i dhënë atij një forcë në lidhje me këtë ngjarje. Fe in yekfur biha ula fa kad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. O Muhammed, i tha, nëse populli do të refuzojë dhe do të mohojë, do të vijë një popull tjetër që do të pranojë. Sepse kjo fe është e prirur për të qenë gjithmonë lart, për të qenë gjithmonë ngadhnimtare. Nëse dikush nuk pranon të bëhet pjesë, nuk pranon të angazhohet, nuk pranon që të jetë pjesë e ngritjes dhe zhvillimit të kësaj feje, Zoti do sjellë të tjerë. Siç kemi për shkak të rastit të fundit, shekullit të fundit, tre shqiptarët, ndër ata të cilët kanë ngritur më së shumti në botën islame traditën e profetit alayhisalatu selam, Albani, Abdulkader Arnauti dhe Shoaib Arnauti, emra që në botën islame kush i dëgjon këto emra dorëzohet përpara shkencës hadithit. Domethënë, po pse nuk ka pas arab që mund ta bënin këtë punë? Kjo nuk është me gjak, kjo nuk është me rrac. Kjo fe nuk ka të bëjë fare me se është e këtyre apo aty. Kjo fe është e gjithëve. Mund të jetë dikush në Amerikë i cili lulëzon në një shkencë shkencave të islamit, mund të jetë dikush tjetër në Francë apo në Gjermani që lulëzon në një shkencë apo në Angli në një shkencë shkencave të islamit, ashtu siç ka ndodhur me Imam Buhariun. Imam Buhariu është po ta ndajmë sot me hartën e kësaj bote është nga Uzbekistani. Siç ka ndodhur për shembull me Imam Abu Hanifën, i cili ka qenë nga Iraku. Ashtu për shembull siç ka ndodhur me imamët e tjerë, cilët nuk kanë qenë arab në kuptimin e gjakut arab, gjithë kanë qenë të huaj, të ardhur e kështu me radhë. Pra Zoti udhëzon këtë dorë. Absolutisht, Zoti udhëzon këtë dorë dhe Zoti jo vetëm që udhëzon këtë dorë Zoti, po Zoti ju jep gjithë mundësinë. Në përgjithësi, Zoti ju jep gjithë mundësinë për të zgjedhur mes të mirës dhe të keqes, mes të vërtetës dhe të kotës. Kjo ndodh në përgjithësi. Ky është një rast ku një popull i tër zgjodhi, si më thon, humbjen, u tall, edhe Zoti më solli një shembull po aty, domethënë
Një popull mohoi dhe një popull tjetër u bë musliman. Një popull i tërë refuzoi dhe një person u bë musliman. Ndërkohë profeti Resulullah e konsideron këtë si një prej momenteve më të vështira të jetës, edhe pse ishte një moment që nuk ishte viktima, nuk ishte pasoja siç ishte betejë e Uhudit. Pse u mërzit profeti Resulullah kaq shumë sa e veçon si momentin më të vështirë të jetës së tij? Normalisht arabët, pavarësisht ignorancës për sa i përket fushës së besimit apo paganizmit dhe idhujtarimit që ishte, dhe më thonë, normale të kata dhe shumë normativat gabura mbi të cilin ata e këshin bërë, e këshin ndërtuar jetën e tyre dhe ishte pjesë e kulturë, pjesë e pandarë kulturës tyre. Mirë po, në të njëtën kohë të karabët ne gjejmë disa virtytet interesante, për shumë gjejmë mikpritjen, gjejmë mbajtjen e fjalës, gjejmë elekuencën dhe poezinë, gjejmë besën, pra njerëz që kur i jepnin besën, diçka vdisnin për besën. Kjo e fundit ka qenë ajo që e vrau shumë profetin alayhis salam, sepse nuk mendohej, të paktën tek arab dhe asaj kohë, që dikush thot eja, të ftojnë konak, të ftojnë shtëpi, të thot eja se jenë besën tonë edhe të presin besë. Kjo ishte, do të thonë nuk ishte problemi pse i gjujtën ngur apo e refuzuan, se këtë gjë ja kishin bërë kush disa herë në Mekë. Po i than eja, i than lëre Mekën, eja se kjo është fe shumë logjikshme, shumë arsyeshme, eja na shpjegonte për njerëz, do të thonë ishin ata të cilët më thonë se ajoshën dhe tërhoqën, dhe në fund fare, do të thonë e refuzuan, do të thonë ajo që më shumë e vrau profetin alayhis salam ishte prerja në besë, edhe e dyta që profeti alayhis salam u tremb se mos kjo mënyrë sjellje e tyre mund t'i dënoj Zoti më një herë. Sepse nuk është normale që gjuhet një profet me gur. Mekë ka pas situacione, po jo në këtë lloj situate, me t'u vënë fëmijët, me t'u vënë njerëzit me gur, me të gjuhët, kishte ndodhur. Pra e para se u prend besë dhe kjo ishte e paimagjinueshme, e dyta se këta njerëz nga momenti në moment mund t'u zbrizte dënimi i Zotit e të ndëshkoheshin. Ndërkohë edhe pse ishte situata shumë e vështirë emocionale mbi të gjitha për profetin e selam, ai nuk mallkoi. Zakonisht njerëzit në këtë situata shprehin inatin e tyre, i cili mund të jetë një mallkim, dhe mallkimi i profetit pastaj merr të tjera dimensione. Ka një ngjarje tjetër shumë interesante. Profeti e selam çoi disa nga shokët e tij tek disa fise, i shpërndante, shkonin dhe ftonin njerëzit. Edhe me sa duket, kur i çoi dy atje tek një fis, ata jo vetëm që su bën musliman, po edhe i ignorun, i tallën, edhe u aprun, siç e thonim ne, u aprun shpirtin më të hundës. Edhe ata erdhën ke profeti, aq mlefosur, aq ngarkuar, ta profeti Zoti ishin tek fitan fis, ata na refuzuan, u tallën me ne, u tallën me gjithçka, prandaj o Zot ngrej durat, mallkoi. Te profeti tha: "Inna ma bu'ithtu rahmatan lam ub'ath la'anan." Tha Zoti më ka çuar mëshirë për njerëzimin, do nuk më ka çuar Zoti që të mallkoj njerëzit. Pra, jo vetëm ky rast, por ka dhe shumë raste të tjera që profeti alayhis salam i kishte mundësi të lutej, i kishte mundësi të ngrinte durat, siç e thanë ata sahabët, thonë pejgamberi i Zotit, po lutju Zotit, ta pritse është herët. Nuk mund të marri nga dhënim fëmia, duhet të rritet, duhet të sprovohet, duhet të kalojë, pastaj vjen një moment që do të ngadhënjejnë nëse është shkruar për të ngadhënjur. Edhe puna e muslimanëve në fillimet e veta, lutju Zotit, na ndihmoj Zoti. Prit, do të kaloni klasat njëra mbas tjetrës derisa të vi momenti, dhe më të vërtet erdhi momenti për 13 vjet, vitin e 14 fituan ndaj Mekasve, vitin e 20 çliruan Mekën. Pra mbas 20 vitesh u çlirua Mekka, u çlirua Taifi, u çliruan gjitha vendet aty për rreth Mekës, domethënë, pothuajse le të themi 1/3 e gatishullt arabik pranuan Islamin. Për sa kohë? Për 20 vite. Por ka nevojë për durim dhe ka nevojë për qetësi. Kështu që profeti alayhis salam e kishte mundësitë, nëse donte ta bënte atë punë, Zoti do t'ia plotësonte, por Allahu xhele xhelalu nuk e kishte krijuar zemrën e Muhamedit alayhis salam të atill. Shpirti i tij nuk ishte i atill. Fa bima rahmeti min Allah linta lahum, ty Zoti të dhuroj shumë mëshirë dhe ti je treguar i butë me njerëzit. Thot Zoti, e thot Zoti këtë në Kur'an. Kështu që profeti alayhis salam jo vetëm me këtë, dhe më thonë cilët ishin njerëzit e ti, Mekasit, po edhe me këta të Taifit, po edhe me të tjerë që ndoshta s'kishte asë një loj lidhja po asfeksioni, profeti alayhis salam nuk lutej, vetëm se në rastet veçanta, në rastet ralla, njerëz cilët dhe më thonë e meritonin,
edhe siç themi ne, do të thonë kishim mbushur kupën dhe kjo ka qenë shumë e rrallë dhe për individ të emërtuar dhe nuk ka qenë për popullin tërësi. Osh, ne bëjmë një shkputje shumë të shkurtër dhe rikthehemi sërish pas pak, në rëmiq, shihemi në pjesën e dytë. Rikthehemi sërish miq dhe për të vjuar pikërisht bisedën e takimit të Profetit Alayhis Salam me melekun e maleve. Osh, çfarë ndodhi më pas? Profeti Alayhis Salam ishte i mërzitur dhe nuk i mallkoi ata njerëz. Ndërkohë merak të madh kishte se mos në gjithë këtë rrugtim mos kishte bërë një gabim dhe prandaj u kthye tek Zoti. Çfarë mësimi nxjerrim nga ky kthim tek Zoti edhe kur situata shumë e vështirë? Kjo është shumë e rëndësishme që ne të kuptojmë. Profeti Alayhis Salam nuk dështoi në këtë rast. Nuk është se humbi. Profeti Alayhis Salam po bënte detyrën e tij dhe çdo gjë ishte e shkruar nga Zoti. Thjesht ai po na jep neve një mësim se si duhet të reagojmë edhe kur na presin në besë, edhe kur njerëzit nuk tregohen me ne të ndershëm. Edhe kur ne, profeti nuk dështoi, ne nëse ne jetë dështojmë për 1001 arsye, ne faktikisht duhet të kthehemi tek Zoti. Gjëja e parë që duhet bëjmë duhet të kthehemi tek Zoti. Pse? Sepse nuk mund të jemi ne shkaktari, mund të jemi ne fajtori dhe mund të jetë problemi yni. Për këtë arsye profeti ju drejtua Zotit dhe tha: O Allah, O Zoti im, tek ti ankohem për dobësinë time dhe për injorimin që po mbën njerëzit herë mas herë. Megjithatë, O Zot, nëse ti nuk je i dhuruar prej meje, unë s'dua t'ja di për atë që më ndodh. Domethënë, mos është kjo, O Zot, se unë nuk jam ashtu siç duhet, pra mos e kam unë fajin. Pyetja e parë, e dyta, O Zot, nëse nuk është kjo, edhe ti nuk je i mërzitur prej meje, atëherë mua nuk më intereson se çfarë më ndodh. Pra, çdo lloj gjëje që ndodh për hir të Zotit, duhet që mos të lërë gjurmë tek njeriu. Për këtë arsye unë e them gjithmonë, nëse njeriu bën diçka për hir të Zotit, nuk duhet ndjeje dhimbje për shkak të se çfarë mund të ndodhi si pasojë kësaj vepre që është bërë për hir të Zotit. Pse e ke bërë për hir të Zotit, nuk duhet të kesh dhimbje. Mos prit që të falënderohesh, mos prit që të respektojnë. E ke bërë për hir të Zotit, aty do të vi sprova. Tek ajo që e ke bërë për hir të Zotit, mos prit që të falënderohesh. Pse? Sepse aty duket sinqeriteti i ty. Në momentin që ti thu, unë kam bërë për hir të Zotit, dhe s'më intereson, më vlerësuan apo jo njerëzit, dhe kjo nuk të prek në shpirt, të thotë se ti je shumë në rregull. Si ta, mua nuk më intereson. Po s'je ti i mërzit, O Zoti im, le të ndodhi çfarë të ndodhë dhe të bëhet çfarë të bëhet. Për këtë arsye, domethënë, në një rast kur Nuhut ka ndodhur kjo ngjarje tjetër, ndër të tjera goditët profeti Alayhis Salam dhe me sa duket gjakoset në gishtin e tij, edhe i drejtohet kështu si me vjersh, thot in anta illa usbun qad dumit fi sabilillahi ma laqit. Ti tha nuk je vetëm si një gisht që u gjakose në emër të Zotit dhe të përhir të Zotit të ndodhi kjo. Pra, e ushqente veten e tij me sabër dhe nuk e shihte asgjë. Pra kur diçka ndodh për hir të Zotit dhe në rrugën e Zotit është asgjë. Dhe nuk ka pse njeriu ta vuajë në shpirt. Për shembull, ftove në Islam, nisi një projekt, dështoi projektin. A nisi për hir të Zotit, a bëra ashtu siç duhet, nuk u realizu. Ti je në rregull. Nuk ka pse të ndihesh ti keqardhje apo të ndihesh keq pse nuk u realizua, sepse ti e ke bërë për hir të Zotit. I folet dikujt për fe, për besim, po nuk e pranoi Islamin. Ti e bërë të ndën. Orë të refuzoi, jo vetëm që të refuzoi, po edhe të çau dhe të ofendoi. A e ke bërë për hir të Zotit? Pe sabër. Ndërkohë profeti Resulam edhe në këtë gjendje shumë të vështirë shfaqet optimist. Pra nuk pranon ofertën e Xhibrilit për t'i bashkuar malet, pra për t'i zhdukur ata si popull, por se shpreson se prej tyre do të dalin breza të cilët do ta adhurojnë Zotin dhe do jenë mirënjohës. Jo breza, ndoshta në brezat që do të vinë. Pra, si më thon, te ky brez që ishte gjallë, si me sa duket me syrin njerëzor, po të bëj analizë njerëzore, s'kishte shpresa. Ndoshta në brezat që do të vinë më pas, këta do të bëhen sebe për disa që të uzohet dikush tjetër. Domethënë, Gjithsesi ishte optimist, ishte gjeti optimizëm në këtë situatë shumë shumë optimist, shumë optimist. Pra kjo është, do të thënë, roli i profecisë, roli i liderit, roli i udhëheqësit, është në aty në momentin më të vështirë, në momentin ku trysnia, depresioni është në maksimum, aty ai gjen shpresën dhe sheh dritë. Siç ndodhi për shembull në rastin e
Handekut, në luftën e Handekut, pa hapnin Handekun, profeti Alisa me shokët e tij. Dhe situata ishte koalicion i gadyshull arabik kundër Medinës. Domthon me logjikë njerëzore çdo gjë ishte e mbaruar, kishte marr fund çdo gjë me logjikë njerëzore gjithmonë flas. Profeti Alisa atu selam godiste kur hasnin ata në një shkëmb ose i gurt madh se si bënin dot gjë, thirrin profetin Alisa atu selam. Dhe në një rast profeti Alisa godet sa fuqi kishte dhe tha Allahu Akbar. Tan çfarë ndodhte profeti Zotit? Tha Zoti do të na dorëzoj çelçat e Shamit. Zoti do na dorëzoj çelçat e Persis. Zoti do na dorëzoj çelçat e në momentin më të vështirë ai shihte dritën e Zotit dhe shpresën tek Zoti. Optimizëm atje ku askush nuk shef mundësi, po themi zhvillimi dhe asgjë pozitive. Un them që më mori një ditë dikush në telefon. Jo, më shkruajti mesazh, tha, "Ora kjo që po ndodh tukë ne tha, është argument tha që Zoti e ka mallku këtë vend apo jo?" I thash jo. Përderisa thirret e zani, përderisa ka njerëz që i bien seshtë Zotit, përderisa ka njerëz që agjërojnë, përderisa ka njerëz që akoma respektojnë familjen dhe prindin, përderisa ka fëmijë, përderisa ka jetë gjallëri, nuk është argument. Normalisht që ne duhet të përmirësojmë vetveten, ne duhet ta kërkojmë të keqen tek vetja jonë, se s'na ka ardhur asgjë nga qielli. Siç thuhet në një proverb, thuhet kema tekunu ju vela aleikum, si qeni u asjel Zotit. Pra nuk është se në ka ardhë një UFO nga lartë, apo në ka ardhë një Gjerman për të në udhej. Ne jemi mësuar që ta kërkojmë të keqen gjithmonë tek tjetri. Ja, po e keqja faktikisht jemi ne. Sepse në fund fare këta njërës cilët menagjën e temi këtë vend, kushdo qofshin, kujdo pale qofshin, si të kaluarit, si të tashmin, po ata që do të vinë janë bi tanë, janë vlezër tanë, janë kushërit tanë. Ti je sigurt se edhe po të ishim ne standardi jon. Absolutisht. Ti je sigurt se edhe ne që ankohemi sot, po të ishim vendin e tyre, ndoshta do të ishim shumë më keq se ata. Sepse, si më thon, ky stan këtë bulmet ka. Do të thon, ky është brumi, ky është niveli. Derisa të ketë njerëz që mendojnë se i ditë do të takojnë Zotin, një ditë do të japin llogari përpara Zotit. Ka xhenet, ka xhenem. A kur të kesh një standard tillë, atëherë çështja tjetër. Tani kemi të bëjmë me njerëz cilët nuk e kanë këtë lloj akoma në shpirt dhe në zemër, e si pasoj ne jemi ata. Ne jemi ata që e kemi bërë të keqen. Si ta Zoti në Kur'an, "Dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas." E keqja shfaqet për shkak të asaj që bëjnë njerëzit. Kështu që punët nuk janë mirë kur ne ankohemi se jemi ne ata që nuk e kemi bërë punën mirë. Dikush neglizhon, dikush thotë jam unë për këtë punë, dikush thotë dikush manipulohet, dikush blehet, dikush bën zgjedhjen e gabuar për shkak të një premtimi apo diçka tjetër dhe pastaj atëherë nuk na ka fajin askush, fajin e kemi vetë. Ndërkohë optimizmi i profetit Alayhis salam u realizua më njëherë, dikush aty afër tregoi interes për pranuar Islamin dhe pranoi Islamin dhe mbasti ju tregua se një grup i madh gjindësh erdhën dhe prezantuan. Pra, udhëzohet në këtë fe ai i cili nuk ta merr mendjen, nëse mund të themi kështu. Pra profeti Alayhis salam ishte nis drejt një fisi i cili refuzoi të gjithën dhe dikush aty rastësisht e pranoi këtë fe. Për këtë arsye edhe një asnjëherë nuk duhet të jetë, domethënë, koprac në ftesën e njerëzve në fenë e Zotit. Domethënë, ne nganjëherë mendojmë gjëra të mëdha, mirë po, tek Zoti i madh ka vlerë çdo njeri që udhëzohet dhe ne e marrim shpërblimin për çdo njeri që udhëzohet. Pra nuk është kusht që njerëzit udhëzohen tufa-tufa apo të udhëzohen turma-turma. Një njeri me punën e tij, me sinqeritetin e tij mund të jetë shumë më i vlefshëm tek Zoti sesa turma të mëdha njerëzish. Sepse në fund fare gjithë vlerësimi bëhet me produktivitetin, me çfarë sjell ky njeri. Ndoshta mund të jetë një njeri që ndryshon në jetën e gjithë shoqërisë për mirë dhe për hajër. Normalisht ky është shumë më mirë sesa me dhjetra apo me qindra apo më mirë njerëz cilët ndoshta janë thjesht masivitet. Kështu që ne nuk duhet të neglizhojmë askënd. Dhe ne, domethënë, pavarësisht se si na vjen jeta, asnjëherë ne nuk duhet të anashkalojmë faktin që për çdo që të bëhemi sebeb për Islam, për në është mirësi dhe begati. Për çdo që ne të bëhemi sebeb, është mirësi edhe begati. Edhe nuk do të neglizhojmë askënd. Askënd për njerëzve.
pra mos t'i nënvlefsojmë njerëzit për shkak të profesionit, për shkak të le të themi se nuk kanë pozitë caktuar apo për shkak të racës apo për shkak të varfërisë, mos të refuzojmë askënd. Sepse në fund fare do dalim gjithë tek Zoti i gjithësisë dhe tek Zoti gjitha këto nuk do të jenë më, por njerëzit do të jenë perfekt, ata që do fitojnë xhenetin dhe ne nëse bëhemi sebeb që dikush të udhëzohet, do të marrim shpërblim të madh tek Zoti i gjithësisë. Pra nëse Zoti neve në këtë botë na jep shpërblimin nëse bëhemi sebeb për udhëzim për shpëtimin e jetës së njeriu, sikur ke shpëtuar gjithë njerëzimin. Pra thjesht e shpëtove njëri nga vdekja, ty të jesh shpërblimin e Zotit, sikur e bërë sebeb për shpëtuar 7 miliard apo 7 miliard e gjysmë njerëz. Po nëse e shpëton një njeri nga xhenemi, normalisht shpërblimi shumë i madh. Sepse këtë e shpëtove nga vdekja dhe në fund fare do të vijë ditë që do të vdesi. Pra nuk e shpëtove nga vdekja e përhershme, nga vdekja momentale, nga smundja momentale, dhe Zoti t'jep ty këtë shpërblim. Po nëse e shpëton njëri nga djegja e përjetshme që është zjarri i xhenemit duke u udhëzuar tën Islam, si mund të jesh shpërblimi tek Zoti i gjithësisë? Patyshim që shpërblimi është shumë i madh. Por Zoti shpërbleft. Amin edhe ju, Zoti shpërbleft. Mirë, miq, këtu e mbyllim takimin e sotëm. Zoti shpresoj që na ndoqni mirë, takofshim. Selam aleikum.